No, we don't. I think we feel that we have the right posture. Jo, nuk planifikojmë. Mendoj se kemi konsolidim të mirë aktualisht. Ne kemi sjell trupa të forcës operacionale rezervë, po e shohim nga afër situatën, por në përgjithësi sa I përket nivelit të forcës, ndjejmë se kemi atë çfarë na duhet për ta mbajtur pjedisin e qetë dhe të sigurt.